gjithëve, mos pak të Rudina. Je ilaç për të sëmur, ndaj unë nuk sëmurem kur. Kënge vale gjithë leset, tron njeriu 100 vjet. Është shumë backstage, do me thënë. Do bëjmë neve sikur se kemi bërë. Po bëjmë sikur se kemi bërë. Jemi kthyer në studio në këtë pjesë të dytë do të flasim për problemet kardiovaskulare, pra për një temë të shëndetit, gjithmonë për zemrën, organin tonë jetik, i cili është i rëndësishëm, është një muskull për cilin ne do të kujdesemi vazhdimisht për të pasur një jetë sa më të gjatë dhe sa më cilësore pa diskutim. Kemi sot të ftuar doktor Elton Qelin, mjek kardiolog pranë Poliklinikës numër 5 në Tiranë. Mirë se erdhët. Faleminderit që jeni këtu. Atëherë ne do ta nisim fillimisht me një insert prezantues për sëmundjet kardiovaskulare, ndjekim dhe kthehemi në bisedë. Pesha që zën sëmundjet kardiovaskulare të zemrës kanë pësuar rritje të ndjeshme me kalimin e viteve. Janë të shumta rastet në të cilat krizat e zemrës shkaktojnë vdekje të parakohshme ose gjymtim të organeve të trupit të njeriut. Studimet tregojnë se meshkujt mbi 45 vjeç dhe femrat mbi 55 vjeç kanë rrezik për të zhvilluar sëmundje kardiovaskulare. Por faktorët riskues të këtyre sëmundjeve kanë filluar të shfaqen në masë në çdo grup mosh, duke rritur kështu ndjeshëm numrin e të rinjve që preken nga sëmundjet kardiovaskulare. Stresi, jeta sedentare, keq ushqyerja janë disa nga faktorët që kanë rritur ndjeshëm numrin e të prekurve, duke e kthyer në shkaktarin kryesor të vdekjeve, por edhe pa aftësisë në mbar botën. Çdo vit sëmundjet kardiovaskulare janë përgjegjëse për 17.5 milion vdekje të parakohshme dhe deri në vitin 2030 pritet të rritet në 23 milion. Pjesa më e madhe e sëmundjeve kardiovaskulare mund të parandalohen, duke bërë disa ndryshime të thjeshta në jetën e përditshme, si ngrënia në mënyrë të shëndetshme, kryerja e aktivitetit fizik dhe lënia e duhanit. Për fat të keq edhe në vendin tonë në vitet e fundit ka një rritje të përvitshme të sëmundjeve të zemrës, duke shkaktuar rreth 60% të vdekshmërisë, ndaj mund të konsiderohen si sëmundjet me peshën më të madhe në shoqërinë shqiptare. Stili jetës dhe historiku familjar janë disa nga faktorët kryesor, por e rëndësishme është që në ditët e sotme, me kontrollet e duhura mjekësore dhe me trajtimet që rekomandojnë mjekët, mund t'i parandaloni këto sëmundje. Ky ishte materiali. Sëmundjet kardiovaskulare janë të shumta, apo jo, po gjitha sigurisht përqendrohen aty në kualitetin e funksionit të zemrës, apo jo. Cilat janë shenjat në fakt që na paralajmërojnë që ka diçka që s'shkon me zemrën tonë? Atëherë, sëmundjet kardiovaskulare mund të manifestohen në forma nga më të ndryshmet klinike. Disa nga ankesat më të rëndësishme dhe më të shpeshta që paraqesin pacientët kardiovaskular mund të jetë dhimbje e gjoksit, e cila ka një karakter tipik e quajmë ne,
të tipit shtrëngues, djegës, e cila ka një përhapje karakteristike në krahëror, në nofull, në qafë, në shpatull, në pjesën e majtë të krahut, mund të shoqërohet me vështirësi në frymarrje, me djersë, me lodhje në rastet kur kanë edhe disfunksion ose insuficiencë kardiake, marrje mend, gjendje të fikti, pra ka një, le të themi, një spektër të gjerë të paraqitjes simptomatike të pacientëve që kanë këto probleme. Gruposha të ndryshme, kanë shenja të ndryshme apo në përgjithësi këto vlen për të gjithë? Do të thënë, një njeri në moshë të tretë, le të themi, cila është shenja që ai ndjen më shpesh dhe një i ri, cila është shenja që dallon? Atëherë, në përgjithësi, këto ishin, le të themi, simptomat që hasen më shpesh në mënyrë më tipike. Në moshat e mëdha, në përgjithësi mund të kemi paraqitje atipike të këtyre ankesave ose simptomave. Ato mund të kenë, për shembull, një lodhje, një këputje trupi, mund të kenë vështirësi në frymarrje, ndoshta pa pas një dhimbje gjoksi tipike, nga ato që unë përmenda më sipër. Tek gratë, zakonisht paraqitja e këtyre simptomave mund të jetë atipike. Madje njife në literaturë, paraqitja e simptomatikës atipike kryesisht te gratë dhe moshat e mëdhaja. Ndërkohë që, do të thënë, paraqitja e përgjithshme ose paraqitja, le të themi, që ne hasim rëndom në klinikë është paraqitja e, do të thënë, simptoma tipike të cilat në një farë mënyrë japin një sinjal paraprak për mjekun, në mënyrë që ai të bëjë vlerësimin e duhur kardiovaskular për pacientin. Kështu që në rastin më të parë që ne ndjejmë një shtrëngim zemre, patjetër duhet të shkojmë te kardiologu. Patjetër duhet paraqitem te mjeku. Nga ndryshon nga një herë ai shtrëngimi muskular, sepse ka shumë njerëz që e ngatrojnë, ndodh njerëz që kanë një shtrëngim muskular që dikush i vë këtë lloj diagnoze, le të themi që s'është asgjë, pra është thjesht një muskull që ka dhënë një lloj kontraksioni dhe ty të zhdukur sikur ka qenë një shtrëngim zemre. Ndodh shpesh që njerëzit të ngatrojnë këto dy shenja edhe të vinë te kardiologu dhe të pyesin? Kjo është në fakt, kjo është një gjetje shumë e shpeshtë në praktikën tonë të përditshme. Ka shumë pacientë që me të drejtë shqetësohen kur ndjejnë një dhimbje gjoksi, edhe pse ajo mund të jetë me karakter të tipit shpues, karakter të tipit, do të thënë jo tipik, le të themi, që zgjat pak sekonda, pra që kalon vetë, që mund të jetë ndikueshme nga prekja e zonës krahërorit në atë pjesë, atë që ne quajmë ndjeshme nga palpimi. Zakonisht këto janë dhimbje të cilat nuk duhet të përbëjnë, do të thënë nuk është se kanë signifikancë kardiovaskulare, zakonisht janë të tipit neuromuskular, të tipit pjesës së jashtme të kafazit krahërorit. Gjithsesi, nëse janë dhimbje që zgjasin në kohë, që përsëriten, që shoqërohen dhe me vështirësi në frymarrje, djersë, atëherë patjetër që duhet bërë kontrollit. Ka një problem, pra nuk është diçka e lehtë. Pra kjo është diferenca mes këtyre dy lloj shenjave. Në momentin që ajo zgjat, përsëritet dhimbja, jep edhe ndjesinë e djersitjes, atëherë bëhet fjala për një problem të vështirësisë të frymarrjes, bëhet fjala për një problem më të tensionit, rrahjeve, pra është një, le të themi, një bashkërëndim i simptomave dhe shenjave të cilat japin një sinjal që të çojnë mjekun në një kontroll më plot pastaj. Dhe cilat janë grup moshat më të prekura nga sëmundjet e zemrës? Në përgjithësi, moshat e treta? Në përgjithësi, do me thënë, në pacientët ose objekti janë, do me thënë, në lidhje me moshën, kanë qenë pacientët mbi moshën 40-50 vjeç, por ne si kardiolog shohim her pas here me kalimin e kohës në praktikën e përditshme që ka dhe mosha të reja të cilat diagnostikohen me probleme kardiake, kardiovaskulare të rëndësishme, siç mund të jetë sëmundje ishemike e zemrës, infarkti akut i miokardit. Kështu që gjithmonë më shumë po i vihet një theks më i madh kontrollit popullatës, depistimit të saj përmes check-upeve që duhet bëhen periodikisht, në mënyrë që ne këto, le të themi, faktorë rreziku, të cilat, le të themi, e bëjnë subjektin më të prekshëm nga sëmundjet kardiovaskulare, t'i kapim në kohë në mënyrë që t'i parandalojmë shfaqjen në formën e sëmundjes tek ata. E qartë. Për sa i përket gjinive? Për sa i përket gjinisë, përgjithsisht, domethënë meshkujt janë më të prekshëm nga problemet kardiovaskulare, sepse tek femrat deri në moshën e menopauzës ekziston një mbrojtje natyrale e lidhur me hormonet, me estrogenin. Por kjo s'do të thotë që nuk kemi parë edhe raste femrash të rralla, të cilat kanë probleme ishemike edhe në moshën para menopauzës. Kjo pastaj lidhet me faktorë të tjerë rreziku, siç mund të jenë trashëgimit e forta familjare për sëmundje kardiovaskulare, çrregullimet e yndyrnave në gjak, diabeti etj. E qartë. Dhe cilat janë masat parandaluese që ne duhet të marrim, ose më saktë cili është stili i jetesës që ne duhet të respektojmë për të pasur një zemër sa më të fortë?
Në fakt, këtu duhet vënë theksi, sepse gjithë çështja e të pasurit një shëndet mirë është parandalimi. Kjo lidhet me faktin që duke parandaluar çdo gjë ka kosto më të ulët dhe duke parandaluar ne evitojmë shfaqjen e sëmundjeve kardiovaskulare të mirëfillta, që do të thotë pacientët duhet i nënshtrohen kontrolleve të rregullta periodike, duke bërë analiza të paktën një herë në vit, po themi një matje glicemie, një matje nivelit të yndyrnave në gjak, një kontroll i presionit arterial, sigurisht kontrolli peshës ka një rëndësi shumë të madhe, sepse mbi pesha është një nga faktorët e rëndësishëm të riskut për sëmundje kardiovaskulare, jeta sedentare, që do të thotë duhet promovohet sa më shumë aktiviteti fizik, të paktën ecje 30 minuta, 40 minuta në ditë, më thënë ecje mesatare deri edhe në aktivitetet tjera, siç mund të jetë noti, marrja me biçikletë e tjerë, të cilat promovojnë një shëndet sa më të mirë. Sigurisht edhe ushqyerja ka një rëndësi shumë të madhe. Përgjithsisht gjithë po themi kardiologët në gjithë botën dhe sipas udhëfyesve të fundit evropian dhe amerikan, po jepet dhe po lobohet shumë për dietën mesdhetare. Pra, është ajo dieta të cilët ne e promovojmë gjithmonë më shumë për të pasur një shëndet sa më të mirë. Do të thënë në mënyrë që të evitojmë sa më shumë në kuadrin e parandalimit të sëmundjeve kardiovaskulare, të sigurojmë një shëndet sa më të mirë për popullsinë dhe të parandalohet mbi pesha. Ne pam aty kur shfaqemi insertin pak më herët, ishin persona të moshuar, po besoj të gjitha moshat pa dallim e bëjnë atë gabimin e ngrënies së ushqimeve të skuqura, patatet e skuqura që gjithmonë janë shumë të shijshme, por që janë një nga ushqimet më të rrezikshme, që ne duhet i shmangim në përgjithësi gjërat e skuqura. Është e vërtetë kjo gjë dhe ironia më e madhe është që gjërat më të shijshme janë ato më të shëndetshme, por që duhet evitohen sa më shumë. Domethënë duhet më tepër të fokusohemi tek ushqimet që janë të kontrolluara, të cilat janë të freskëta, mundësisht kombinimet zarzavate, fruta, dhe të evitohen sa më shumë ushqimet të konservuara, të skuqurat, të zgarës, të cilat përveç shkallës së yndyrës kanë edhe pjesën e kripës, e cila ndikon negativisht tek pacientët hipertensiv. Dhe me që jemi në stinën e dimrit, cilat mund të jenë disa këshilla? A paraqet ky sezon ndoshta një rrezikshmëri më të lartë për ata që vuajnë nga sëmundjet kardiovaskulare? Dhe me që jemi në sezonin, në hyrje të sezonit të dimrit, sigurisht disa këshilla do të vlenin për pacientët kardiovaskular kronik, të cilët vuajnë tani më nga problemet kardiovaskulare. Sigurisht, stina e ftohtë, temperaturat e ulta përmes disa mekanizmave fizpatologjik që ndikojnë në le të themi në ngushtimin e enëve të gjakut, në krijimin e spazmave në enë të gjakut dhe në rastin konkret e enëve koronare, krijojnë mundësinë për enë ngushtimet e herpasershme që mund të jenë spastike, periodike, por dhe të zgjatura. Kështu që këtyre pacientëve të cilët kanë probleme kronike me zemrën dhe sidomos koronaropatëve, ne u rekomandojmë që sigurisht evitojnë temperaturat e ftohta, dalin temperatura shumë të ulta, sepse sigurisht janë më të rrezikuar për të zhvilluar atake anginoze apo ripërsëritje të sëmundjes. Temperaturat e ulta, le të themi që duket si janë një faktor rreziku, shmangeni në këto subjekte. Faleminderit shumë doktor për gjitha këto informacione që na dha. Jeni gjithmonë i mirëpritur, ju uroj punë të mbarë për gjithë ata që duan ta kontaktojnë doktor Elton Qelin, e gjen gjithmonë në Poliklinikën numër 5 në Tiranë. Faleminderit edhe një herë dhe punë të mbarë. Ne kemi publicitet, takojmë pas pak.